Mbrëmje shikues të dashur të 21 gradë, mirë se po takuemi edhe sonte, është e mërkur, edhe sot e kemi një natë të freskët, nuk e di saktësisht se me temperatura si qëndroj momentalisht, mirë po në emisionin 21 gradë do të munduemi të sjellim një freski në për shtëpite juaja, prej ku do që po në ndiqni, prej Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë, por edhe vendeve të tjera cilat e di që në ndjekin mjaftë shumë, janë këta bashkëdhëtorët që ndoshta këto emisionet e fundit po na përcjellin përmes Kosovës, përmes familjarëve të tjerë që i kanë këtu, sepse e dim që një numër i madh i tyre tashmë veç ka ardhur në Kosovë. Kjo vrehet edhe prej qytetit, jo vetëm Prishtinës, por gjitha qyteteve tjera. Është me të vërtet një gjallëni shumë e madhe, po e them kështu që i është shtu qyteteve, i është shtu Kosovës. Në 21 gradë ju mund të na kontaktoni në shumë forma. Jemi të hapur me juve shumë se asë një herë tjetër këto, po e them për shkak se ju japi mundësi të na shkruani në shumë mënyra. Në numrin tonë telefonit 045-21-02-21, në dërgoni mesajë, qoftë në numër direkt, qoftë në Viber, WhatsApp, Snapchat-i jonë është RTV21-21-grad, të dërgoni, mundën e me nga dërgu video të ndryshme, fotografi, prej ku për endis një emisionin, e shumë qëka tjetër, ndërsa, saj përket Facebook-ut, në gjeni në RTV21-21-grad, ndërsa Instagrami jonë është @rtv21. Sot kemi shumë qka për të ofruar të kju, kemi mysafirin në studio, me cilin, pa them studio, nuk të ambient me të vërtet shumë të ngrot, që e kemi përgatitur Enkas për juve, kemi shumë variante të studiove, po i ndrojmë kështu ko pas koe, ose në atë pjesën tjetër atje, por edhe në këto këtu vazhdimisht. Por, fatmirësisht, nuk kemi shi, nuk kemi pas mundësime me lëviz, fatmirësisht, po them kështu, sepse edhe pjesa e studios mbranda është e hapur pa tjetër. Sot kemi një mysafir, cilin e kemi paralajmëruar edhe ditën e djeshme, të flitet për të flitet për sukseset e ti në profesionin që ka, ndoshta është e tepërt ose duhet shumë ku t'i mbledhësh gjitha sukseset me radhë, mirë po të flasim pak për karakterin e ti dhe për personalitetin e ti jashtë asaj botës në ring ku e shohim vazhdimisht, dhe ta kemi mundësin sonte. Mysafiri e më është Robin Krasniqi, ndërsa një mysafir tjetër, apo 2-3, nuk e di sa e ka visari, nuk e di asë ka e ka agenti, kolegot e mi të cilët do t'jenë live këtu bashkë me mua në lidhje direkte. Po nisim me visarin të shohim fillimisht ku është taj, edhe qka të t'na ofroj. Mi mbrëma? Mirë mbrëma, për ty Blerona dhe për gjithë të shikue se të njështë të një gratë, unë jam në Washington DC, jo por në Klin. Ani mirë shumë, shpine bardë aty, ofër. Po, në shpine bardë. Ble këto ofër kam dhe presidentin e Klinës, Obama Robert Bojaj, i cili është i gjithmonë me neve, kolegu ynë. E takova në Klin. Ej, për një moment, kesh... Përshëndetje për ty, përshëndetje për këtë qikus të 21 grada dhe për mësafir të cilë do t'i kesh, po shpesoj që i ki aty në studio, Robin Krasniqi. Po, Robin Krasniqi. Përshëndesim shumë. Qa ishe duke thënë, Blerona? Për një moment, kesh të undi vetëmume kër e njësa emisionin, se dësysh nuk jo mësume që jenë vetë këtu, po tash kur po ju shoju të dyve atje, po ndina pak ma mirë. Sonte, në faktu një me juve, për cilma nëse... Bash, pëthët, jo, pëthët Blerona, kështu unë i vetë, për kur i po është juve... Ja, ja, ja... Bile, bile, na, mas kësaj paracitje, kemi me shku më knoshe edhe për ty, sonte, në Summer Love, në Klinë. Edhe kena me pi diska për ty, veç nga kalëzën të shkatë... Veç kalëzë qka për të pijet? Do uj! Mos lëp koktel, se s'ka. Do uj, do uj. Do uj, veç do uj. Si zakonisht Blerona me uj. Okej, Blerona. Qka tjetër dhe t'kemi përpës... Përshëndesim dhe të duam. Po, ta zbuloj tani? Jo, mëse zbuloj, po a do t'lëvizësh, apo kime qenë...
Aty ku je tash, se s'pë di as ku je. Ja, ja, do të lëvizi në një diskotek këtu, e cila është më e famshme në Klin, quhet Summer, Summer Love, Summer Love. Por me këtë do të takojmë atje, nuk do ju tregoj, e mbaj sekret. Vesh mu i mjë tregu pse e ka emnin Summer Love. Po jo se sa di ko kameramoni po bëhet nervos, po thot më. Pse? Ka i ka ardhë emni. Ju tregona? Ja ka lorë? Po. Blera, a? Jo, unë prej Kongës Blerës. A, prej Kongës Blerës e ka lorë Roberti. A din Summer Love që e ka. E di që e ka dhe një Summer Love jeti për mu. Veçan. Okej, a shimi më spak? Shifemi, falimderit. E ka një histori veçan. Po shumë. Shihemi, shihemi. Edhe mos e bën nervoz Robin Krasniqin, shqyrë që s'jam sonte në studio. Se? Na gjesh për la. Jo, jo, sot s'ka luft. Përshëndetje për neve. Për neve dhe për vizit. Faleminderit. Sot s'ka luft.